guys, welcome back and happy Monday. Today it's Vlogmas day 29 dhe ja ku jemi edhe me Vlogmas day tima pa humbur kohë, po vazhdo. Ue, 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 ja ku jemi sot këtu dhe në këtë kohë, në ora 10, 40 po thuaj se jemi vetëm në shtëpi dhe ja ku po bëjmë edhe video kemi filluar. Yesterday ishte 28, Sunday, edhe ishte një video vetëm 8 minutë shumë e shkurt për shkak se ishim në ditën e zgjedhjeve dhe na murën kohë duke i shikuar, duke u habitur me pas se qa po bëhet. Kështu që today shpresoj që do të jem ndoshta një video pak më e gjatë, edhe kështu që kemi edhe 3 ditë Vlogmas today, që kjo po më bjen qështu? Mama mia. Qëtu edhe 3 ditë kemi, unë po du me dal, edhe po du me shym qëtu drita, mama mia. Okej. Du me dal mu vesh edhe me ik. Jam i kënaqur që jam me 29 ditë pa pushim Vlogmas. Edhe after Christmas që kemi vazhduar dhe kështu. Të shohim. Shko. Ku e kemi bredhin edhe një herë qyteti dhe qielli i kaltërt. Shiko. The star. Po ecim, po shkojmë. Jumbo! Gëzuar vitin e ri. Shiko. Tash jemi këtu, po hyjmë në dyqan. Ue. Ue. Shiko. Dhe fitore. Shiko edhe kjo me reindeer. Mama mia. Shiko. Sa bukur. Shiko, po do mi ju kallzu këtë pem. Shiko se sa big e trash dhe kush e di sa vite, year old. Shiko. Ma. Shiko. Gjithë kjo pem këtu. Rrojt e saj këtu. Uuuu. Shumë, shumë e vjetër. Mama mia. Shumë e vjetër. Ka stile. I kohë e mirë. Bukur qytet. Christmas market këtu. Është këtu. Shiko sa koha e mirë është. Qielli kaltër. Fantastike. Sa e nxehtë është, a? Jo, moj, po po duhet ka me ftohë, pse? Duhet me hi në friz. Po dhe edhe, po. Që to pe prej qështu të madhe e ban për gjysë. Oh, po e bukur! Shiko si qarë dhurat. U, shiko çfarë dhurat e bukur! Që kjo po më pëlqen. Që kjo, li, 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 mos e qet në të fotografon edhe. Shumë e bukur. Po që kjo po më pëlqen. Kjo. Që kjo është flamuri i Dardanis. Hajde, që pjarë dhe në. Okej, ja ku jam këtu dhe tani më është mbrëmja edhe po du me dalë pakës, po du me këqyrën ndonjë apo ta lo tomorrow, nuk më pas ka shku mendja sot, e kam ble dhurat për babain tim dhe për nënën time për vitin e ri, për New Year, dhurata dhe disa dhurata të vogla kështu simbolike, por që më erdh ta bëj. Kështu dhe ja që e bëra. Kështu që po du edhe mi kry lutjet e mbrëmjes dhe po du me dal edhe në qytet me këqyr edhe se qa ka diçka tjetër. Po du me ju kallzu që to i kam kry tani për 2026, januari, februari, march, terapiat mia të cilat janë dhe kanë ardhur këtu, shiko, tani më vetëm po fillojmë, kemi edhe të fundit, gjëra që po i bëjmë, e tani të tregoj edhe qa kam ble për veti, diçka kështut edhe dhuratat ju tregoj, për shkak se po ju tregoj që tash. Kështu që kështu fillojmë edhe ja ku e mora që to për mua, si që është ditari ditor, kjo këtu dhe kjo këtu është mbushur plot, e për plot, shiko, ka nisur deri këtu, gati ka ardhur tek fundi dhe ja ku është, dhe nga januari po filloj me një, shiko, kjo ishte për, këtu kam fillu me 1 September 2024 dhe kjo është përfundon me 2025 31st, edhe ja ku është kjo e reja këtu new, të cilën edhe e kam ble today, shiko është new, nuk ka asgjë dhe do të filloj, ma kjo është qështu dhe ja ku është kështu dhe pastaj do të fillon nga kjo është me flower, dallimi mes kësaj edhe kësaj. Kishte edhe me si macë, me një macë me një qen, edhe kështu që kjo është një, që ta pe vendosi që kjo që të është mas pari edhe kimiko që të, si dhe tani po prezentoj my mother edhe my father present for New Year. Shiko, Mom, you are the best. Ue, shiko se sa e bukur është, sa e mirë. E kam marrë to për mëmën time këtu, për New Year, edhe thanks for my mom, for everything, edhe kështu që bukur po duket shumë e mirë, me flower, me këtu lule këtu fantastike, dhe rrin shumë bukur kështu, shumë mirë. Edhe për my father, qito, këtë, shiko sa e bukur, sa e mirë, kjo është si kolonjë, me limon, kolonja, edhe e fantastike kjo për my father, edhe kjo my mother prezente, kështu. Okej, për mi prezentu ma let kështu dhe ja ku janë shumë të bukura, fantastike kështu. Dhe shiko. Bukur mirë, i kam lënë qëto një herë dhe qëto qështu. Oh my god, qa po ju vjen era e mirë qëtu ne. Që i kom marrë shumë, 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 krejt janë këtu me këtu. Ma, shumë, shumë ere e mirë po vjen. Oh, ti çfarë ere. I want to eat. Candle janë fantastike, të cilën do t'i bëj nga January për Valentine's Day edhe kështu që after old year and new year. Që do të him qëto i kom lo, qështu Valentine's Day, këtu i kemi edhe kada kada do të fillon për Valentine's Day. Kështu të pra. Po veshemi dhe po dalim. Ja, ku po shkoj deri në dyqan këtu me marrë diçka dhe jam duke përgatitur dy dhurata për prindërit e mi për New Year, si që thash. Ja ku jemi këtu, po du mi marrë edhe dy çokolada, edhe pije, fara, edhe po ikim në shtëpi. Ja ku jam këtu edhe u ktheva nga qyteti edhe mora edhe disa gjëra, dhurata, edhe katër dhurata të tjera për dy prindërit e mi, kështu që në datën tomorrow, në kësi vakti, natën, para se të fle, do t'i lojmë këto dhurata dhe kur të zgjohen me 31-tin, do të thënë se ka ardhë Santa Claus, e pastaj tjetër kërkoj që janë nga unë. Kështu që që tash po ju tregoj një herë diçka që kam qëtu te bredhi që më po pëlqen shumë dhe pastaj do të tregoj edhe ato dy dhurata, katër dhurata të cilat i kam marrë. Shiko se sa e bukur është që kjo dhuratë që të dhe shkruan "Happy Holidays" edhe është shumë shumë bukur. Shiko se sa e mirë, fantastike dhe shumë e bukur. E kom lënë qëtu në 2026 dhe do ta ruaj këtë. Tash do t'ju tregoj të cilat i kom marrën. Këto, shiko, këto ja mora babait tim, një dezodorans i mirë, i bukur, është shumë vike era mirë dhe shumë fantastike. Kurse këto ja mora mamas time, shiko sa vjen era mirë edhe kështu edhe me këto tani vetëm se po ndryshon. Kështu që mamaja ime i ka këto dy, edhe baba im i ka këto dy, edhe nga një çokoladë, edhe nga një çokoladë Milka, kështu me lejthia, kështu që ja ku po prezentoj, janë nga tri dhurata të cilat i kom marrën, por maybe tomorrow marr akoma, sepse duna me shku mi marr edhe këto kurpat për mi rregullu dhe kështu. Bukur. Për shembull, 1, 2, 3, 1, 2, 3, edhe të shumë tjetër që po marrim. E po mundona të bëj dhurata për dy prindërit e vi tani, prindërit e mi në fund të vitit dhe nuk po di tjetër çka me marr. Kom marrë nga një çokoladë, nga një dezodorans, babait tim i kom marrë edhe një asi kolonjë, pastaj qa ka tjetër, mamas time një asi që i tregon dashurin kështu të perfekte. Nuk po di tjetër që më i dysha nga një parë çarapa. Mama nuk gjojta diçka çarapa. Edhe diçka tjetër s'po di. Në të vërtet nuk po di. Po di mi u marrë nga një pije, pije të cilët bëhen nga një pije që i pëlqejnë ata, edhe s'po di. Të shoh se qa ka. Të shqyrim. Dhe kështu po mendoj akoma se qa me marr. Akoma edhe diçka tjetër për me marr. Edhe pse s'po du shumë të shpenzoj, por dua të shikoj edhe diçka tjetër. Edhe nuk po di çka. Po më me shumë gjëra, po tomorrow do t'jetë interesant. Kështu që të shohim. Unë dua ta përfundoj, unë dua ta përfundoj video. Tani edhe shihemi tomorrow. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatit për sot me 29-in. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për më pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me Vlogmas Day 30.